Maqedonia e Veriut pësoi disfat 5-2 kundër Italisë në ndeshjen e raundit të parafundit të eliminatorëve të grupit C për kampionatin evropian Gjermania 2024. Seleksionuesi Milevski u shpreh zgënjur nga rezultati dhe loja e demonstruar, sidomos në pjesën e parë. Kua ke primish 4 od 5 golat prekis, znači... Kur pëson në 4 nga 5 gola nga ndërprerje, do të thotë se nuk ishim të fokusuar. Kjo ndodhi sot dhe ishte gabimi më i madh. Bëm disa ndryshime dhe pajtoj me ju se në pjesën e parë nuk luajtëm si që kishtim menduar, por pas ndërimive në pjesën e ditë luajtëm mjaftë mirë. Nuk arritëm të barazojmë dhe fakti që u hapëm krejtësisht na kushtoi edhe 2 gola të tjerë. Në përgjithësi nuk jam i kënaqur në mënyrën se si luajtëm në pjesën e parë, por edhe me rezultatin. Italianët me fitoren kundër Maqedonisë së Veriut janë afër kualifikimit në Euro 2024, ku duhet të mbrojnë trofeun. Në raundin e fundit ndaj Ukrainës në Leverkusen, u mjafton vetëm një pikë. Seleksionuesi Spalletti pas ndeshjes u shpreh i kënaqur nga performanca e të përzgjedhurve të tij. Kemi luajtur 90 minuta shumë të mira, e dinim se mund të luftonim me ndalesa, por reaguam mirë. Ndeshja kundër Maqedonisë është një hap i madh për para, patkesish në lëmë përqendrimin tonë të bjerë dhe luftuam më pak për topin. Goli i dytë në rjet na sforsoj pak me ndrysh, por punuam mirë dhe ungritam. Duhet të lëvdroj edhe Maqedoninë dhe përkushtimin e lojtarve. Reprezentacioni Maqedonisë së Veriut mbyll eliminatorët për Euro 2024 me ndeshjen e së hënës kundër Anglisë. Edhe pse kjo ndeshje nuk është përcaktuese për asnjërin skuadër, futbollistët e Maqedonisë së Veriut thonë se do të bëjnë maksimumin që me rezultat pozitiv të mbyllin këto eliminatore.